Pramicita pas mëngjesit, vazhdoni edhe më tutje të qëndroni me programin ton. Në fakt, në pjesën e partë të këtij emisioni kemi folur për çështjet që kishin të bëjnë me politikë, ndërkaq në pjesën tjetër, domethënë tani do të fokusohemi tek një temë mjaft e bukur, ku ka më bukur të flasësh për mjekësitë, flasësh për shëndetësi. Ndërkaq kësaj radhe do të bisedojmë për përvojat e mjekëve tani jashtë shtetit, domethënë do të na tregojnë për eksperiencat të cilat ata domethënë i kanë hasur atje. Personaliteti që sot e kemi të ftuar në emision është një protagonist që ju shpesh keni kërkuar që sërish të jetë pjesë e këtij emisioni. Mirë po falë angazhimeve, tani e pam, domethënë në hapësirën e mundshme që ta kemi pjesë të emisionit të pas mëngjesit. Është privilegj dhe kënaqësi që sërish ta kemi në ambientet e televizionit Koha, doktor Artandikën. Përshëndetje doktor Mirselvet. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi për mua të jem në studion tuaj dhe të bashkëbisedojmë për temat që ju përcaktoni. Në fakt, kur keni qenë në herën e fundit të emisioni i mjekësisë, na keni premtuar që do të vi sa herë që të më thrisni. Dhe kështu që e keni mbajtur fjalën, sërish jeni pjesë e emisioneve tona. Prapë, unë duhet ju falenderoj juve, sepse unë nuk mund të pranoj ftesën, pa u bërë ftesa. Kështu që ju keni bërë ftesën, me kena pranuar, është kënaqësia ime gjithsesi. Në fakt, sot do të diskutojmë për një temë pak më ndryshe. Do të flasim për përvojën tuaj në Gjermani. Domethënë në qershor të këtij viti ju rrugtuat drejt Gjermanisë për të bërë domethënë një vizitë, në fakt për të bërë ndoshta edhe një trajnim, por në çfarë në fakt ka qenë, do të na tregoni ju më hollësisht. Po, ishte një qëndrim profesional rreth 2 mujor në qendrën klinike të Hamburgut. Do të thotë është në kuadër të kontakteve që kemi edhe lëvizjes të mjekëve në qendra të ndryshme të vendeve të ndryshme të zhvilluara pikëspalit perëndimit. Janë grupe mjekësh të cilët ko pas kohës shkojnë, qëndrojnë në qendra klinike. Gjermania dhe Hamburgu veçanërisht është pak më vështirë në kuptimin që numri është i kufizuar, mundësit janë të kufizuara, por është u krijuar situata, unë pata disa kontakte me kolegë të cilët kanë qenë më herët në Gjermani, një prej cilëve më kishte rekomanduar si mjek i cili meriton të qëndroj në qendrën klinike të Hamburgut. Dhe duke ju falënderuar doktor Bogojevskit, i cili është një kirurg nga Manastiri, por që prej 15 vitesh punon në qendrën klinike të Hamburgut, unë pata mundësinë të qëndroj në qendrën klinike të Hamburgut, në klinikën e kirurgjisë plastike dhe rekonstruktive, të dhequr nga profesor Marko Blesman. Ka që një përvojë jashtëzakonshme, kjo nuk është qëndrimi im i parë jashtë vendit, kam pasur mundësin të qëndroj në Stambol, në Hagi Badem dhe në Gjera Pasha, kam qenë në qendrën klinike të Los Angelesit në Kaliforni, që është një prej 5 spitaleve më të mira të Amerikës, kam qenë në qendrën klinike të Ljubljanës në Sloveni, mi gjithatë mendoj se përvoja edhe eksperienca dhe qëndrimi në Hamburg është diçka e veçantë, si në kuptim të trajtimit, të angazhimit dhe të përfitimit, mundësisë përfitimit profesional. Po, doktor, do me thënë, në momentin kur ju e morët ftesën, fillimisht kishit hamendje, apo më njerë ju përgjigjet me po? Jo, ka qenë një lloj interesimi im, do me thënë, për të kontaktuar doktor Bogojevskin, i cili është një lloj ndërmjetësusi me menaxhusin e projektit në qendrën klinike të Hamburgut. Ato u shprehën të gatshëm për të pranuar, kishte pak probleme në kuptimin e aranzhimit procedurës në ministri, ato fillon, si që ndodhë tek ne, jo duhet nominimi nga klinika, duhet kjo, duhet ajo, pastaj një ditë bukur erdhi një email nga Hamburgu që thoshte që ata janë të gatshëm të presin atje dhe çdo gjë shkoj mirë në kuptimin e organizimit. Janë disa persona që pa tjetër që unë jam mirë njohës për mbështetjen edhe ofrimin e kësaj mundësie. Gjithsesi është një përvoj që ja vlenë, sepse ke mundësi jo vetëm të krahasosh sistemet shëndetësore dy vendeve të ndryshme, me potencialet ndryshme, me përmasat ndryshme, por edhe për të parë një shëndetësi të zhvilluar, të avancuar, ku faktikisht nuk mungon asgjë, por gjithashtu edhe ku komplikimet nuk janë se nuk ndodhin edhe atje dhe raste problematike ka gjithkund. Është një përvojë veçantë. Përvojë veçantë, ndërkaq, do doja pak të flasim më në detaje. Do të thënë, në momentin kur ju tani futeni në një klinik krejtësisht tjetër, ishte një ambient krejtësisht tjetër, një staf i ri mjekësor, një ekip mjekësor ndryshe nga ai që punoni në Shkup, si u ndjet? Çfarë emocioni në fakt kishte në atë moment? Po, nuk është hera e parë që e bëj këtë, domethënë është një rutinë pune.
është një ambient ndryshe, si që thoni ju, është një mentalitet tjetër, është një popull tjetër, por që është për të mirë. Dhe të tjo vetëm në klinikë, por kush ka qenë Gjermani e dinë se edhe në ndërtesë, ose edhe kudo në ambientje tjera, njerëzit e kanë tradita për shëndesi njëri tjetërin. Aqë më shumë kjo bënë përshtypje të një i porsa ardhur në një vend huj, i cili së do kudo pret një mirësjellje dhe një mikpritje. Kur ti shkon dikun që ose dikush të përshëndet të uron mirëse ardhjen, ajo të ngrof dhe të shtyn që ti ta qosh më tejat misionin të ndë dhe ti përjetosh gjërat shumë më mirë. Ndryshë është mentaliteti të këne, fatkesisht të këne njerëzit janë prirur të shofi njëri tjetërin me... Me inat, ndoshta, po, me sytë ngrysur, prak, me mos përgjigje, mos përshëndetje dhe kur i përshëndet, ati është tjetër gjën kuptimin që ti kur tynë, për shumë në garderobën e zhveshesh për në salë dhe profesorët më të vjetër, cilët fare nuk njofin kush je, për nga që je kolegu i tyre, të thonë një përshëndetje dhe vazhdojnë më tej. Ka që me aftonë që njëri unë të abëjnë djetë mirë. Kjo është si filim. Pastaj trajtimi në Gjermani është i veçantë, ndoshta edhe për kulturën e tyre, për traditën e tyre. Unë jam pritur shumë mirë, kam qenë pjesë e ekipit të klinikës kirurgjisë plastike. Profesor Blesmani është një njeri shumë pozitiv, një njeri shumë i prirur për të ndihmuar. Ndoshta është natyra e popullit gjerman e tillë. Ai ishte që më aranzhonte, domethënë programin e ditës, operacionet, ai bilem thoshte që nuk dua të të mbaj peng në gjëra që ty mund mos të interesojnë në klinikën tonë. Do shohësh programin në për klinika ndryshme, ku të pëlqen, ku të ke dëshirë, cilin operacion do të përcjellësh, të marrësh pjesë, do më tregosh, dhe ai pastaj u paraqitesh te kolegëve të tyre, shefave të tyre dhe dera ishte e hapur. Më ka qenë një trajtim i veçantë sepse është pak problem në ditët së sotme, këmbimet e kuadrove dhe vizitat në përbendet ndryshme në përklinika ndryshme janë të shumta. Edhe jo gjithmonë gjenat ngrocin ose gjenat për kushtimin ose për kujdesjen, sepse njerëzit kanë rutinën e tyre, angazhimet e tyre dhe ti pastaj është çështje jotje të gjindesh në atë mjedis. Në Gjermani ka qenë përvoja krejt tjetër. Gjeta njerëz që ishin të gatshëm jo vetëm të ndihmojnë, të angazhohen, por të bëjnë mirë dhe të privilegjojnë me trajtimin e tyre. Domthonë kanë trajtuar si pjesë e stafit tyre, ne vazhdimisht mëngjesit i shërbenim janë bashkë, bisedat mes operacioneve kishin bashkë, konsultimet i bënim bashkë. Kur bësh pjesë e ekipit, pastaj ndihesh edhe më lehtë, por je pjesë e përditshmërisë. Njerëzit janë më të prirur të bisedojnë me ty edhe për raste komplikuara të tyre, tregojnë për raste dështimesh, sepse raste të tilla ka vazhdimisht në sidomos në kirurgji. Janë raste të rënda, cilat janë të pashmangshme, por nga cilat mësohet. Do thot, nuk është gjithmonë ajo që ti në vitrinë të nxjerrësh atë modelin ose ekspoziturën më të bukur, por të mësosh nga kolegët e tu edhe me raste të komplikuara, me raste që lën një në kujtesën e mjekve disa mësime të mëdhaja që shërben për të ardhme. Unë pa tjetër se jam mirë njohës edhe profesor Blesmanit edhe ekipit, gjithë ekipit të kirurgjisë plastike për mbështetjen e tyre, kam pas mundësi të qëndroj edhe në një spital tjetër, Aga Plesion Diakonia, që ishte rrëdhë gjysëmore largë qendrës klinike, falë interesimit profesor Blesmanit. Ajo është një qendrë shumë e madhe e rekonstruksionit të gjirit me dje flepsi që quajmë ne, ose me murin e levarur të barkut, por edhe me operacione mikrovaskulare. Sepse unë ndoshta mund të thoja në fillim, interesimi im ka qenë për dy fushat të kirurgjisë plastike, sepse kirurgjia plastike është shumë e gjerë. Në radhë parë ka qenë në drejtim të kirurgjisë estetike, për operacionet estetike të hundës, të veshve, të barkut dhe të pjesëve tjera të trupit, si dhe për kirurgjinë rekonstruktive mikrovaskulare. Do thot bëhet fjalë për rindërtimin e pjesëve të ndryshme të trupit në bas humbjes së indeve të caktuara. Për shembull, rindërtimin e pjesëve të kambës, në bas heqjes tumoreve të ndryshme, aksidenteve të ndryshme. Faktikisht, sot është bërë mundur, do shta zgjatem në këtë përgjigje. Jo, për sot, është në interes, besoj. Jo, në që se mund të asëqarojnë mënyrë të thjeshtë, me zhvillimin e teknologjisë është bërë mundur që të bëjnë operacione shumë të mëdha, të cilat në të kaluara nuk ishin të mundura të mendohen. Dihet tashmë se që indi të mbijetoj, duhet të ketë me vete entë e gjakut për cilave furnizohet, sepse entë e gjakut sillin ushqimin dhe indi që ushqehet mbijeton.
por shpesh bëhet fjalë për enë gjaku shumë të vogla, me diameter 1 mm, 2 mm, 3 mm, dhe që të arrish qepish enë gjaku tila duan instrumentet veçanta që quen mikroinstrumente dhe mikroskop operator. Mendimin e tyre është bërë mundur që përshëmull muskuli shpinës, lëkura shpinës të mirët dhe të vendoset në kamp, ose tekstualisht mundesh edhe veshin të amarrish të vendosesh në dorë ose në kamp, mjafton që të arrish të qepish ende gjaku të zonës ku vendoset ajo strukturë me ende gjaku të pjesës që merret. Dhe në këtë mënyrë arrin mbulojnë defektet mëdhaja, cilat kërkojnë operacione gjata dhe të vështira, por cilat pikëspari kërkojnë për mikroskop operator në mënyrë që ti të arrish të zmadhosh strukturat e tilla, ti shofi shumë të mëdhaja që të arrish të qepish. Unë kam qenë disa herë asistenti parë në operacionet mëdhaja të rekonstruksionit të nofullës të poshtme, sepse kam mjaft tumore të ftyrës, cilët vinë me vonesë pacientët dhe cilët prekin edhe nofullën dhe në ato raste duhet hiqet edhe një pjesë e madhe e konsiderueshme e nofullës dhe pastaj që pacientit mund të funksionoj, të ushqehet, të flasë, të komunikojë normalisht, duhet të rekonstruktohet nofulla e poshtme. Në kohën e sotshme, kjo është bërë mundur përmes marrjes të ashtit të fibulës, që quajmë ne, ose ashtit të holë të kambës, bashkë me ente gjakut, por që kjo asht të mbjetoj, duhet që të mirën edhe ente gjakut, dhe ato ente gjakut të qepen me ente gjakut të qafës. Basi merët kocka, ajo thyet në disa pjesë që tipet forma e nofullës dhe gjithë bashkohet me një plak metalike, ndërsa mbjetesa e saj sigurohet përmes qepjes të enëve të gjakut që e furnizojnë kockën me gjak me enë të gjakut të qafës. Këto janë operacionet mëdhaja, gjata, dëvështira, që përbëjnë operacionet që quen mikrovaskulare, ose të kirurgjisë të vogël, që janë operacione rekonstruktive, ose rindërtuse të pjesëve të dëmtuara të trupit, si pasojë operacioneve, tumoreve, traumave, ose shkaqeve tjera. Të ndryshme, pa. Dërka që, doktor, tani do doja ti komentonim, do me thonë së bashku, disa nga fotografit, besoj regjia ti këtë gati, fotografit cilët ju na keni siguruar, do me thonë kemi fillimisht fotografin e parë. Këtë e ka marë si diçka interesante, qendra klinike e Hamburgut është një qendrë klinike e vjetër, dhe dhe të si ndërtesa, janë bi 100 vjeqare, që kur ka filluar mund të amendojmë fillimet e organizimit në qendra klinike në Hamburg, dhe ato janë spitale ndërtesa që vazhdimisht rekonstruktohen, ndërbëhen të reja, paisen me aparatura moderne, por që fasadën ose pamjen e jashtme e ruajnë të njëjtën, për të ruajtë imazhin e arkitektural të qytetit. Kjo është një arritje e tyre për të ruajtur arkitekturën që përbën një pjesë të identitetit të tyre. Do të thotë ato e ruajnë murin e jashtëm të qendrës klinike, por ndërtojnë nga brenda spitale të jashtëzakonshme me pajisje shumë mëdha. Po, ma dhe kemi fotografinë e radhës, këtu jeni me? Po, këtu jam me profesor Marko Blesmanin, është drejtori i qendrës klinike, qendrës klinikës kirurgjisë plastike dhe rekonstruktive. Është njeriu që më kam mbështetur jashtëzakonisht gjatë qëndrimit tim atje. Doktor Bogoevski është nga manastiri, por që 15 vjetë punon në klinikën e kirurgjisë viscerale, kryesisht digestive në Hamburg. Në Gjermani ka një klasifikim të mjekve, jo këtu si këtu të ne me doktoratura e profesor laqe efektive, por atje ka një gradim të tilë dhe roga edhe angazhimi tyre është në bas të aftësive. Ato e qënë mjekun arts, pas të ka asistent arts, fah arts, ober arts dhe shefi klinikës që është qif arts. Ka mjaft drejtor klinikës cilët nuk janë doktor shkencësh ose profesor, një pjesë janë, një pjesë nuk janë, por aftësia profesionale, angazhimi profesional bën që ato të mrohen me titujt ndryshme. Ndryshëm, doktor Bogoevski është ober arts, është një titull me njerë në basë shefit të klinikës, që është mjafti lartë, dhe ka një tradit të tilë, që shpesh kur shefi një klinike të caktuar, një qytet të caktuar, del në pension, hapet konkursi, dhe oberartësët e në qyteteve tjera konkurojnë për qenë shef, do të nuk e kalojnë gjithë karjere në një qender klinike, por konkurojnë për vendet pozita më të larta në për qytete tjera. Ajo që desha them është se në bastë informacioneve që më dhanë atje, qendra klinike kjo është
një pjesë e kompleksit universitar të Qendrës Klinike të Hamburgut, ka një buxhet rreth 1 miliard dhe 100 milion euro, që është një buxhet i konsiderueshëm, sepse mjekësia dhe shëndetësia është një shërbim i shtrenjtë dhe një shërbim i shtrenjtë duhet paguhet. Nuk është puna se ne nuk duam që çdo gjë të jetë sa më lirë, sa më e gatshme, por në atë mënyrë ne vetëm mund ta gënjejmë veten edhe popullatën, sepse nëse nisësh prej asaj thënie s'mund të ketë muzikë të mirë me pak para, sa mund të ketë shëndetësi të mirë me pak para. Është çështje tjetër se si organizohet shëndetësia, në mënyrë që në një sistem solidar kontributet shëndetësore të paguajnë përputhje me të ardhurat e popullatës, por shëndetësia me të vërtetë është një shërbim mjaft i shtrenjtë dhe kushton. Në, do të thonë, janë diku 250 deri 300 milion euro në Qendrën Klinike të Hamburgut jepen për studime hulumtuese, inovative. Nuk është si tek ne që doktoraturat e profesorëllaçet në shumë të në rasteve janë copy paste ose janë gjëra që realisht nuk bëhen ose nuk ekzistojnë, por është një punë konkrete që çon në përparimin dhe zhvillimin e mjekësisë. Sado që edhe atje nuk ekziston perfeksioni, idealizmi, atë them shpesh kur ke përvoja tilla, arrini një konkluzion që Perëndimi ka arritur të krijojë sisteme shëndetësore shumë funksionale, shumë moderne, por ku edhe atje komplikimet dhe problemet e shëndetësisë janë evidente dhe janë përditshmëri. Këtë e kupton kur bëhesh pjesë e ekipit dhe je pjesë e shqetësimeve të atyre kolegëve që punojnë atje. Po. Do të ndonim të vazhdojmë me fotografinë e radhës, të cilën besoj një tjeni me kolegun cilën pak më herët e përmendëm? Po, kisha nderin, duan pak para përfundimit qëndrimit tim, profesor Blesmani shtoi një dark për nderin tim, thoi një dark ju është një respekt i veçantë. Ai kishte dëshirë të bisedoj për mjekësinë, për shëndetësinë tek ne, por edhe për shumë aspekte tjera, sepse janë njerëz që kërkojnë informacionin, janë njerëz kurioz me informacione të gjëra, janë njerëz shumë të hapur, janë njerëz shumë të ngritur dhe përvoja tilla janë një rast që mbeten kujtesën e njeriu dhe përvojnë përbëjnë diçka me vlerë. Po. Po, këtu jam me profesor Zajcin, ky faktikisht është koordinatori, është profesor i biokimisë në penzion, është koordinatori i projektit i cili ka mbajtur kontaktet edhe me mua, po edhe me ministrin në mënyrë që të realizohet. Qëndrimi, unë kam qëndruar bashkë në fakt në shkurje me një koleg nga klinika e pulmologjisë, një kolege tjetër ishte më herët, një muaj më herët nga patologjia dhe një koleg tjetër nga klinika e smundjeve infektive ka ardhur për një kohë të shkurtër, disa javore. Po. Do të thonë, do doja të kalonim tek fotografia tjetër? Po, gjithashtu është një fotografi nga një drekë së bashku në restorantin e qendrës klinike me kolegun Dr. Mobius, është Ober Arts në basë titullit, është një njeri mjaft modest, mjaft zemërgjër, absolutisht kam pas kënaqësin të punoj me ta, bisedoj me ta dhe kam kujtime shumë të mira. Po, më duke që në përgjithësi mjekët cilët i përmendët duken, në fakt, ashtu duken nga natyra pak më modest, di që keni përmendur edhe një rast në rrjetin social në Facebook, ku keni shpjeguar çështjen e udhëtimit të vetë doktorit që përmendëm në fjalë, do më thanë, me bicikletë. Gjë që këtu të ne dëgjim që funksionarët apo mjekët me tituj voziten me veturat shtrejta, fatkecisht. Po, ajo është në kuadrë të asaj që nuk e din nga zona e Gostivarit e që në qalam. Ashtu. Qalamit që ka njerëzit tek ne që duhen duken bosa, shefa, dhe kjo arrija duke veshur gjërat shtrejta, duke u performosur, pa tjetër vetura është e domosdoshme, në përrrug me gropa, në për kanalizime pranë. Kjo është realiteti ynë. Dhe thotë, në që shëndetësia është pjesë e një pjesë e shërbimeve të një shoqërie, kështu që ajo është në proporcion me atë shoqëri. Do të thotë ajo është nuk mund të kesh një shoqëri me shëndetësi të zhvilluar, ndërsa me arsim ose me gjykata nivel të ulët ose të korruptuara ose të pazhvilluara. Do të thotë shkon proporcionalisht. Shëndetësia, arsimi, shërbimet sociale
janë tregu si organizimit një shoqërie. Ajo tregon se sa një shoqëri është organizuar dhe i kushton rëndësi një sfere caktuar. Kur flasim për bicikletat, kushdo që ka qenë jashtë, jo vetëm Gjermania, ka parë se ato përdoren gjërësisht, në Holandë, në Danimark, në Slovenië, kemë afër, gjithkund ku njerëzit janë prirur të shfrytëzojnë shërbime të lira, funksionale dhe ekologjikisht të përshtatshme. Bicikleta është një mundësi e tillë, por atje ekziston edhe infrastruktura rrugore për këtë gjë. Do thotë është absurde brenda një qyteti gjithkund të lëvizet me vetura, kur mund të lëvizet me bicikleta, sepse bicikleta nuk harxhon naftë, është shumë efikase në kuptimin e kursimit të shpenzimeve, nuk ndot ambientin, por nga ana tjetër kërkon edhe infrastruktura adekuate. Do thotë kushdo që ka qenë jashtë e ka parë sepse se në çdo rrugë ka një pjesë të ndarë për ciklistët. Dhe këtë do të shofish gjërësisht në përëndim, ku jo vetëm burrat ose të rriturit, por edhe fëmijët e vegjël përdorin bicikletat. Në çdo mëngjes mund të shofish dy bashkëshort me dy ose tre fëmijë mbrapa me bicikleta duke ndjetur njëri tjetrin në kolonë. Ato e kanë organizuar jetën atë mënyrë, i kanë menduar çdo gjë, i kanë rënë lapsit, si themi ne, dhe bëhet fjalë për një shtet, konkretisht Hamburgu, i cili është qyteti dytë më i madh në Gjermani, është qytet shumë i madh, industrial, shumë i shtrenjtë, shumë i zhvilluar, është qytet port, nuk ka dalje në det, por është diku rreth 50 km i futur në thellësi, por ka një pozitë shumë të përshtatshme, sa që ka portin e dytë më të madh për nga vëllimi i punës në Evropë, i tretë është për nga sipërfaqja, dhe bëhet fjalë për një qytet shumë zhvilluar, i cili 60 vjet përpara, 70 janë bërë tani, është bombarduar dhe është bërë rrafsh me tokë nga forcat aleate, sepse ai ka bërë motorin e ushtrisë Hitlerit, ushtrisë gjermane dhe angloamerikanët e kanë bombarduar. Nëse krahason një zhvillim për 70 vjet një ngritje të tillë, mund ta kuptosh se diçka e tillë arrihet vetëm me punë. Po. Një popull që punon, një popull ku jo vetëm njerëzit lëvizin me bicikleta sepse kanë lehtësi, kanë kursime, kanë mbrojtje të ambientit, po edhe ku gati çdo ditë bie shi, por 5 minuta mbasi bie shi nuk mbetet pik uji, sepse ka rrjet kanalizimi që tërheqet edhe çdo gjë funksionon siç duhet. Kur jemi të kjo çështje e modestisë, më duket me sa mbaj mend edhe eksperti Van Hoyt voziste bicikletën. Po, po, është i njëjti mentalitet. Mila kur e përmendet çështjen e bicikletës, rasti që pa të përmendur është se unë kisha ndigjuar për spitalin Agaplesion Diakonie që është afër qendrës klinike dhe ja përmenda profesor Blesmanit në që se mund të shkoja dhe atje kur të kishte operacione që përbonin interes për mua edhe a i tha s'ka problem, bisedoj me shefin atje, është Klaus Wittig, ndoshta kishte një fotografi me uniforma, kam qenë më duket se fotografia një kirurg mjaft me përvoj është kjo? Po. Një njeri jashtëzakonshëm, një gjerman i madh, si që thoja unë, po që ishte e çuditshme butësia e tij edhe ajo gjenerositeti edhe trajtimi miqësor. Edhe unë i kërkova që të shkoj atje profesor Blesmani, tha s'ka problem, kam biseduar me doktor Wittigun, nuk ishte as doktor shkencës, as profesor doktor, si që janë shumë të ne. Por tha, ka një problem që është gjysore largë nga qendra klinike, tha, po deshe do t'ja bicikletën time. Dhe kjo pjesë një e juve? Thash, nuk ka problem, thash, se unë jam suar tecija dhe shkojnë kam, nuk qenë ka largë për gjysomore në kam, por a du të them që ato gjërësisht, jo vetëm politikanat, mjekët, gjithë populata i përdor bicikletat. Po, do me thonë, gjitha qenë kanë edhe popull modest, por Hamburgu si qytet, do me thonë, qëfar më te për Jula Mbresa, edhe si mund të përshkruanit në këtë qytet, është gjithë shka all about money? Deshëm zdeshëm, paraja është caktuar si një mënyre vlerësimit të vlerës së gjarave, njerëzit shpesh edhe në komente që bëjnë ka dhe fraza këshu ironike, mos pajtuse, por kjo është mënyra se si funksionojmë ne si njerëz, sepse njeriu në vetvete nuk është i tillë natyra e njeriu që siç është tentuar një kohë komunizëm, që çdo gjë punoj sa të ketë mundësi të marr sa të ketë nevojë. Njeriu nga natyra është pa grykës, synon të marr copën e tjetrit, ta shtyp tjetrin, kemi raste të pafund, domethënë luftrat mbi atë bazë nisen. Kështu që
shoqërinë mund të organizosh duke i njohtur edhe duke pranuar edhe përparësitë edhe të metat e njerëzve, si natyrë njerëzore për dhe shoqërive. Pa tjetër që paraja lun një rol të madhë në ekonominë dhe në zhvillimin e qytetit Hamburgut. Hamburgu është një qytet hesentik, si që thonin, që se zgabëj, më nështë një qytet trektar, me traditë madhe trektare, një qytet që gjithmonë ka qenë i pasur. Më ndërsa erdi Bismarku edhe vendosi bashkimin e Gjermanisë edhe tha që Hamburgu duhet vitë bëhet pjesë e Gjermanisë. Në tregtia ka qenë pjesë e zhvillimit tyre, është pozita e tyre geografike e tillë, është të qenit qytet port, qytet me mundësi të mëdhaja, dhe zhvillimi normalisht që nuk mund vi pa punë dhe pa të ardhura. Pa tjetër që paraja ka rëndësinë e saj, aty trajtohen edhe shumë që se keni fjallën për trajtimin e klinik të personave jashtë vendit, kam mjaft të raste të të hujve, sidomos të arabve edhe të rusve, cilët sjellin të ardhura dhe të ardhurat nënkuptojnë mirëqenje, mirëqenja krijon mundësi për përparim. Dje vilim bëri për shtypja, ato kishë një bashkëpunim me Universitetin e Gjedës në Arabi Saudite dhe kishte mjaft nga Arabia që vinin me qëndrime 2-3 vjeçare, mësonin gjermanishtën 8 mujor të shpejt, një kurs të shpejt 8 mujor, dhe integroheshin në punën e përditshme. Do thot, njerëzit aktivitetin dytor e kanë të realizuar në atë mënyrë që synojnë të përmbushin nevojat e tyre, por edhe të realizojnë përfitime në mënyrë që të kenë një jetë më të mirë, sepse asgjë nuk, ose po thuj se asgjë, shumë gjëra qoftë ushqimi, qoftë strehimi, qoftë shëtitjet, pushimet, çdo gjë paguhet. Po, pa mbi gjitha. Por për infermier apo për mjek nga vendi ynë, kishte nevojë domethënë në Gjermani që të rekrutojnë nga këtu? Po, se këtë në kuadrin pyetjes më pashme, më kujtohet një thënie të Churchillit, kur ishte puna te paraja dhe te kapitalizmi, Churchilli thoshte, kapitalizmi është sistem shumë i keq, por më të mirë nuk ka. Po. Do të është në përputhje me natyrën e njeriut. Në qendrën klinike të Hamburgut, përveç doktor Bogojevskit, kishte në kirurgjin maksilofaciale dhe një instrumentare motor medicinale nga Okri, Macedone, i kur para 25 vjetëve. Kishte mjaft, si dhe mos personeli i dytë, motra medicinale, teknik, ose shërbyës edhe emigrantë turqë, cilët janë të vendosur në Hamburg. Hamburgu është qytet që i thith kuadrët, do të të ka vazhdimisht edhe në kuadrët këtyre projekteve, unë kisha sa po ktheva në pas një ave këftes që të shkoj sërish, aty takova një boshnjake që kishte ardhur punë hulumtuese kërkimore shkencore, edhe kishte mbetur aty, edhe shumica atyre që mbesin atje janë kryesisht kuadrët që merren me hulumtime, sepse hulumtimet tek ne janë fiktive. Dhe të hulumtimet shkencore kërkojnë investimet më dhaja, kërkojnë parat më dhaja, ne nuk kemi mundësi tila. Universitetet, ministri tona nuk ofrojnë mundësi tila dhe edhe pagesat janë të pakta. Dërsa qytetet e më dhaja kanë laboratore shumë të zhvilluara, mikroskope shumë më modern dhe nxisin punën shkencore. Ka hapësirë, do thotë ajo është konkurimi lirë, të është çështje ligjore aty përparësi kanë pjestarët që vinë nga vendet e bashkimit evropian, ka mjaft edhe nga Balkani që konkurojnë, zhvendosen, edhe doktor Bogojevski kështu kishte filluar, kishte shkuar për 3 muaj, mandej kishte, kur ishte këthyr këtu, kishte asën probleme në punë, edhe kishte vendosur të konkurojë ati, ishte punësuar. Është çështje që njeriu e vendos vetë, do thënë, ka nevoj, sepse ato janë vendet të zhvilluara, por vendet cilat ka një probleme me natalitetin e popullsis, ka zona cilat janë në plakje, kryesisht mjekët ton edhe infermieret, po unë më shumë kam qenë kontakt me mjekët, se një pjesë që kanë shkuar aty, kam pasur edhe student, fillimisht vendose në qytete më të vogla,
ku ka më shumë hapësirë ose kërkesa dhe pastaj ato janë të lirë të lëvizin, vërsisht me ngritjen profesionale mund të lëvizin në përqindra tjera. Po, doktor, përmendet që keni pasur domethënë sërish ftesë. Një thënie e vjetër indiane thotë që është më mirë të jetosh në atë edhe pse keq, sesa në një vend të huaj edhe pse mirë. Ju përkon kjo thënie, mendoni që duhet të vazhdoni të ktheheni të punoni atje ose mendoni të qëndroni këtu? Ne shënoi un realisht nuk di dikënd i cili ka qenë mirë në vendin e vetë dhe pastaj nga kapriqët e ti ka ikur jashtë vendit e ka lëshuar vendin. Mos them të gjithë, por absolutisht pjesa e madhe, më e madhe e njerëzve që ikin, lëshojnë vendin e tyre janë njerëz nevojtarë. Ndoshta është edhe mentaliteti pak problematik tek ne, që ne jemi të prirur të ndërtojmë shtëpi, edhe kemi atë traditën që kur baba ka 4 fëmijë, u bën fëmijëve 4 shtëpi, por nuk e kemi kuptuar ende që njeriu në vendin e vet nuk e mban vetëm shtëpia, pikësfarje e mban puna, sepse puna është ajo që i siguron një fitim të përditshëm edhe i mundëson një jetes të mirë. Që është e qartë që shumica njerëzit që ikin për këtu ikin për një jetë më të mirë dhe për të krijuar mirëqenje të cilën nuk e gjejnë këtu. Njerëzit që e kanë gjetur mirëqenjen këtu, vazhdojnë jetesën këtu, sepse sa do vështirësi probleme, sistemi që është i problematik tek ne, janë gjëra tjera që të lidhin, familja, shtëpia, rrethi miqësor, atje sa do kudo je i huaj, kontaktet janë të pakta, është shumë vështirë ai integrimi në shoqëri. Jo aq shumë integrimi profesional, nëse i përkushtohesh një pune tillë, por integrimi në shoqërinë, ndoshta ky është edhe problemi me njerëzit tonë që shkojnë perëndim dhe prandaj pastaj si pasojë pamundësisë të qarjes të integrimit krijojnë ato komplekse, fillojnë urrejtjet ndaj vendasve, ngarkesat emocionale që janë pjesë që cilat duan gradualisht kohë që të shtrezohen. Unë për vete jam i kënaqur me punën që kam dhe nuk e shoh si një mundësi më të mirë shkurjen jashtë vendit, sado që e kam pas atë mundësi për shkak edhe të lidhjeve familjare në Amerikë ose në vende tjera dhe mendoj që njeriu është mirë të investojë dhe ta krijojë karrierën e vet në vendin e tij, sepse prapë është ajo që guri rënd peshon vet. Është edhe problemi tjetër që kur shkon në një vend të huaj, ti je si një pikë në mes të oqeanit, që duhet llogarisë që në mos fëmijët e tu, niprat e tu, nuk kanë për të qenë ai identitet që je ti. Që nëse për ty ka një farë rëndësie identiteti, i të qenit shqiptar, jo se shqiptarët janë më të mirë ose më të menqur se popuj tjerë, po t'il jemi, dhe më thënë. Edhe nëse dikush e konsideron me rëndësie rujtje në identitetit, është shumë e vështirë jashtë në këtë botë dinamike me kontakte, sepse në qofse brezi i pare ka vështirë të të integrohet, i dyti gradualisht do të arri këtë, i treti do t'jeti shkrirë, i treti vetëm do t'a di që gjyshi ti ka ardhur nga një vend Balkan, dërsa çdo gjë tjetër do t'a jetoj dhe do t'a bëj, do të përzihet në atë oqeanin e madh të botës tjetër. Është një realitet që ne na shqetëson si popull, por që duhet përballemi me ato edhe ndoshta këtu duhet ta kemi atë vëmendjen që të krijojmë kushte për të mbajtur njerëzit, sepse një popull nuk e bën asgjë tjetër përveç se një mendoj një tokë ose një vend nuk e ngren ose nuk e bën, nuk e zhvillon asgjë tjetër përveç se njerëzve. Po, në fakt këtë besoj që e kanë dashur edhe të dëgjojnë nga ju shikuesit, sepse mjekët edhe personalitetet si puna juaj duhen këtij vendi. Do doja pak të ndalem tani tek një çështje tjetër. Gjithashtu keni vizituar edhe Danimarkën, Suedin, besoj. Ka qenë kjo në lidhje me mjekësinë ose ishin jo, vizita? Jo, ato janë vizita të lira vikendeve. Un jam pak kështu adhurues i qyteteve të ndryshme i arkitekturës, historisë, traditave dhe është një lloj shkolle vizita e vendeve të ndryshme dhe i kam shfrytzuar vikendet jo për të vizituar Berlinin, ku kam pas rastin edhe disa miq me cilët kanë qenë në kontakt më herët, t'i takoj, t'i jem në shoqërinë e tyre. Kam vizituar Amsterdamin, Kopenhagen, por kanë qenë thjesht vizita private në kuadër të interesimit tim për të parë vendet ndryshme, jo diçka që ka të bëjë me profesionin.
Ashtu. Doktor, përveç pjesës, do me thënë, ku diskutuam në lidhje me vizitën tuaj në Gjermani, unë do të doja, do me thënë, pasi që ju kemi këtu të marim edhe disa nga informacionet që besoj janë të rëndësishme, me një aktualitet që tani më ne përbalemi, ishte çështja e vërshimeve, do me thënë, që ndodhi në fillim të muajt gusht. Si pasoj vërshimeve, dim që vine edhe shumë infekcione, shumë epidemi. Mund të na flisni pak në pikat shkurta, cilat mund të jenë pasoja që mund të shkaktohen si pasoj e infekcioneve nga vërshimet? Mbi shëndetin. Po, ato janë, është një zinxhir logjik i rrjedhave, do thotë vërshimet vështirësojnë kushtet e jetesës një popullate edhe përkeqësojnë gjendjen socioekonomike të tij. Mund me vërshimet vinë problemet me ujin, problemet me rrymën, pamundësitë e gatimit në kushtet pastërtisë dhe kushteve të nevojshme për një ushqim të shëndetshëm, problemet e lëvizjes, problemet me trupat e pajet, me kafshët e ngordhura që mund të përbëjnë vatra infeksionesh. Ne kemi pas një shtim të fluksit pacientëve në klinik nga vëshimet, por kjo ka pas të bëjë thjesht me infekcionet e indeve të buta dhe të lëkurës me cilat ne merreme, ato që ne i quajmë flegmona, kryesisht në ekstremitetet e poshtme, kryesisht tek persona diabetik të cilat koha e nxehtë e verës, sheqeri, diabeti, plus edhe vëshimet, lëndimet predispozojnë për shtim të tylle. Ndërsa unë nuk jam shumë kompetent sepse shumica e infekcioneve në raste të tilla kanë bënë me infekcionet e traktit tretës, traktit respirator, besoj, dhe infekcionet tila që, të tjera që trajtohen në klinikat tjera të qendrës klinike. Them në klinikën tonë kemi pas një numër bukur të shtuar të flegmonave të ekstremiteteve të poshtme, kryesisht nga zonat e vërshimit. Normalisht se zgjidhja është stabilizimi i gjendjes, marrja e masave, kthimi i energjisë elektrike, i ujit të pishëm, dezinfektimi i zonave të përmbytura dhe ofrimi i ndihmave i kushteve për një jetë, për normalizimin e jetës përditshme. E keqja është që fatkeqësisht gjëra të tilla ndodhin te popullata të rrezikuara me probleme sociale, ekonomike, në kushte jo të mira jetese dhe gjithmonë ato e psojnë edhe e mbajnë barrën më të rëndë. Ky është një realitet i hidhur që vjen si pasojë edhe i rreshjeve të rrëmbyeshme, ndoshta që nuk janë parashikuar siç duhet, sepse në vende me sisteme meteorologjik zhvilluar popullatat paralajmërohen për ardhjën e fatkeqësive natyrore, por edhe nuk janë marrë masat në kohën kuptimin e pastrimit të kanaleve kulluse zonave të tilla. Unë thash në Hamburg vazhdimisht Hamburgun ko, domethënë unë isha në qershor, ko rrik 2 muaj, në mos çdo ditë, çdo dytën ditë kishte rrebeshe shiu të vazhdueshme, por sistemi i mirë i kanalizimeve, pastrimi i tyre bënte që gjysore mbas asaj të mos ndihej fare se ka pas rreshje të mëdha. Po, po. Doktor, përpara se të falenderojmë për prezencën, cila do të ishte porosia juaj për në fund? Unë mund t'ja porosin në kuptimin shëndetësor, por ju çështja e temës tani ishte vizita në qendrën klinike të Hamburgut. Unë them që është një përvojë që secili duhet ta përjetoj. Do thot, nuk do thot patjetër në Hamburg ka qendra gjithandej botës, qoftë edhe në Kinë, qoftë edhe në Indi, ato janë vende të mëdha me patologji të mëdha, me smundje të mëdha ku mund të mësohet shumë. Është interesant se shumë nga këto kirurgët e perëndimit shkojnë në qendra si Tajvani, Kina për kirurgji mikrovaskulare, sepse është popullate e madhe, smundjet janë të shumta, shumë të shpeshta, kanë raste shumë komplekse. Është një përvojë e mirë në kuptimin e vëzhgimit dhe krahasimit të sistemeve shëndetësore. Do thotë të kuptuarit se si funksionon një shëndetësi ku nuk mungon asgjë, ku kuadrot përgatiten siç duhen, ku nuk ka ndikime politike partijake ose paraja nuk ndikon në punësimin e personave, ku edhe personi i mesëm dhe i ulët përgatitet në mënyrë profesionale, ku investohet shumë, por ku megjithatë
nuk mund të kërkosh idealen, sepse përsosmëria nuk ekziston absolutja. Unë kam parë raste dhe kemi biseduar edhe me kolegët edhe ato të unë kam përmend është edhe rastin një pacient që ishte operuar 39 herë për hundën, edhe me një dështim katastrofal, ose ka pas raste për shembull kur pacienti është operuar 5-6 herë për kancer të fytyrës dhe 5-6 herë ka pas përsëritjen. Bëhet fjalë për klinika të tjera, private ose më të vogla, të cilat pastaj dërgohen në qendër klinike, por në faza të avancuara. Ose një rast skandaloz, një kancer i fytyrës, i operuar një klinik të vogël, i cili ka pas përsëritje në thellësi, por duke menduar një mjekët atje se është thjesht shtimi i dhjamit lëkurës, ato kanë bërë liposukcion me çrast ato thjesht kanë bërë përhapje të kancerit, që është një tretim komplet i gabuar. Do të them se gjërat tilla ndodhin gjithkund, është pjesë e punës, është pjesë e punës, por është një sistem që ja vlen të vlerësohet edhe të vizitohet, të bësh pjesë e ti për të kuptuar realitetin në cilin ne ndodhemi, qoftë për parësit, qoftë edhe të metat, sepse ka disa gjëra, këtë ndoshta po zgjatem, po vetëm të them, është një problem, sepse atje shërbimet shëndetësore, pacientet që kanë sigurime shëndetësore, i pagojnë kompanitë shëndetësore. Në jo pak raste, mjekët janë të prirur të bëjnë, sepse është vendimi klinikave, të bëjnë operacione shumë të mëdha, më të komplikuara, të cilat paguhen më shumë nga kompanitë shëndetësore, por që bëjnë në mënyrë profesionale, ndërkohë që raste të tilla mund zgjidhen edhe shumë më lehtë. Do të them, do të rekomandoja këtë që çdo mjek që ka mundësi të vizitojë qendrat të mëdha, të marrë përvojën e tyre dhe mundësisht të shoh çfarë mund të aplikojë në vendin cilit ai përket. Pa. Doktor, vërtet ishte privilegj që t'i dëgjonim nga afër gjitha këto ndodhi, gjitha këto ngjarje interesante që keni përjetuar ju atje. Faleminderit edhe një herë që na nderuat edhe sot me prezencën. Faleminderit juve për ftesën, ishte kënaqësia ime. Pra të nderuar, ka qenë ky i ftuari i dytë për ditën e sotme, ndërka që vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.